Në këtë punëtori, ku morën pjesë 10 mjek dhe punëtor tjerë shëndetësor të specializuar për punë në teren. Theksi veçantë ju kushtua rëndësi së aftësimit të stafit shëndetësor për vizita shtëpiake, kryesisht rreth mbikëqyrjes dhe edukimit shëndetësor të nënave dhe foshnjave të posalindura. Ky trajnim është pak ndoshta i vonuar në krahasim me vendet e zhvillume, po për neve është shumë, sepse na qëllimi i QMF-ve, QKMF-s është që të jemi sa më afër pacientit. T'i ofrojmë shërbime sa më cilësore pacientve, po edhe t'ju kursejmë kohën, sepse tash me jetën e re që është, sidomos pas luftës, nonat e reja zakonisht jetojnë ndoshta edhe vetëm. Ndonjëherë kanë edhe mbështetje nga persona tjerë të familjes, po sidomos ato që janë nona treja, që janë vetëm, gratë shtatë zona, për herë të parë që janë, kanë nevoj për informata, kanë nevoj për shërbime infermjerore të cilat janë domosdoshme për jetën e tyre, për jetën e një shtatë zone, për edukimin, për këshillat e tyre, e sidomos për rritjen dhe zhvillimin e fëmijëve, deri në moshën 3 vjeçare. Pos aftësimit të stafit shëndetësor, menaxhmenti i QKMF-s rëndësi të posaçme po i kushton edhe pajisjes me aparatura moderne të stafit. Unë mendoj se është shumë, do të thotë shumë, fundi fundit ne jemi për ta, për ta ngritur gjendjen, për ta përmirësuar gjendjen shëndetësore të popullatës. Roli kryesor i punëtorve të kujdesit parësor shëndetësor është qëndron në dhënien e këshillave, në parandalimin e smundjeve, në promovimin dhe edukimin shëndetësor. Ky është roli kryesor, por natyrisht edhe mjekimi i smundjeve të cilat paraqiten më pastaj. Për të kompletuar dhe për me të qenë sa më cilësore shërbimet shëndetësore që i ofron stafi i kujdesit parësor shëndetësor, normalisht se duhen edhe pajisje të ndryshme, për cilat duhen edhe njohuri më pastaj. Po ne kemi kontribu mjaft edhe në ngritjen profesionale të punëtorve shëndetësor në të gjitha aspektet për lëmijët e caktuara me të cilat merret kujdesi parësor shëndetësor, por edhe për përdorimin e sakt dhe të mirëfill të pajisjeve mjekësore. Sa i përket buxhetit, normalisht se kanë qenë të planifikuara që nga viti kaluar mjetet për pajisje mjekësore, edhe marja dhe këtyne pajisjeve mjekësore tani blerja tyre e ka përmirëson cilësin e shërbimeve shëndetësore cilat i ofrojmë ne. Kjo do me thonë shumë, sepse me këto vizita shtëpiake tani infermjerët, por edhe mjekët i ofrohen sa më afër pacientit, do me thonë, jo vetëm në qendrat e mjekësisë familjare ose në ambulancat e fshatrave të qytetit, por faktikisht bëhet vizita dhe brenda për brenda në shtëpi. Kjo punëtëri dhe përgatitja e stafit shëndetësor për vizita shtëpiake, edhe më shumë do të ndikojë në uljen e kostës dhe shpenzimeve, e sidomos të atyreve nga pjesët rurale, si dhe në një lidhje më të afërt mes pacienteve dhe personelit shëndetësor. Këto vizita janë intervenimi mirë, janë mundësi e mirë e përcjelljes së shëndetit të nënave dhe të fëmijëve dhe krijimit të bashkëpunimit të mirë me komunitetin dhe krijimit të besueshmërisë. Prandaj besoj që komuniteti tani më dhe qytetarët e Brezenit e kanë kuptuar rëndësinë e këtyre vizitave dhe janë sensibilizuar dhe presim në të ardhmen një bashkëpunim edhe më të madh me punëtorë shëndetësor të institucionit tonë, sepse kjo do thotë shkon në favor të tyre, në favor të është në interesin e tyre, ka të bëjë me përparimin e me ruajtjen, mbrojtjen dhe në përparimin e shëndetit të shtatzonëve dhe të fëmijëve. Me këto vizita në të ardhmen besoj që në këto vizita do të kyçen edhe komponenta të tjerë, siç janë komponenta sociale apo dhënia këshillave për dhe terapisë për kujdesin paliativ, ofrimi shërbimeve për kujdes paliativ për sëmundje kronike, pra besoj që këto vizita do të shërbejnë si një kurthemel për inkorporimin edhe të komponenteve të tjerë.